Pues son de tienzanos. Saut no lo nete andrit, totun dalemi tec tragedia. Tragedia e ka origina nga greqia e lasht. Në të vërtet, tragedia greke është karakteristike e Athinës e lasht, të shekullit të 5 para erës sonë. Tragedia zinte një vend të veçantë në shoqërinë athinase. Tragjedit greke kanë frymëzuar shumë autor të shekujve, pasues e sot përbën një referencë thelbësore e cila duket në ritrajtimin e subjekteve dhe karaktereve unik. Tragjedia ka një strukturë karakteristike në të cilën skenat e dialogut alternojnë me këngët e korit. Kjo lejon korin që në këngët e tij të komentojë në mënyrë të përgjithshme mbi atë që është thënë apo bërë në skenë. Tragjedit fillojnë me një dialog ose monolog shpjegues të quajtur prolog. Tragjedin do ta marrim edhe në orën e gjuhës shqipre, pra në pjesën e leximit që do njihemi edhe me pjesë nga tragjedit të ndryshme. Eskili është i pari që hodhi themelet e tragjedisë. Ati i njihet merita e futjes së aktorit të dytë i cili bëri të mundur dramatizimin e konfliktit si dhe krijimi të trilogjive të mbështetur në rrëfimin me të njëjtën linjë ngjarje. Tragjedit vijeshin në skenë gjatë gjithë ditës nga mëngjesi deri në mbrëmje me pushime të vogla në mjet pjesëve. Pasi mbaron të trilogjia, vjen në skenë një pjesë shkurtur satirike, pra për të gëzuar publikun e kemi thënë dhe tjetër në teatr, e dramatizuar publiku, pra që ishte dramatizuar nga ngjarjet tragjike. Në pamje kemi dhe Prometeun e lidhur, që do ta marrim edhe në gjuhën shqipe në vitet në vazhdim. Sofokliu solli shumë risi. Kjo bëri që të fitoj mbi 20 herë garën e dramës. Risit janë gjithë përfshirëse, duke filluar nga detajet e parëndësishme, si këpucët e bardha dhe bastunët e përkullur, e deri tek reformat rrënjësore. A i prezentoj aktorin e tret, pra, dhe i cili lejon të tragjedin të shumë fishon të numrin e aktorve. Të mundshëm, një aktor luan të disa role një kohësisht, e rriti në 15 numrin e antarve të korit, e prishit detyrimin e prezantimit të trilogjisë, duke mundësuar kështu prezantimin me drama të pavarura si dhe prezantoi përdorimin e skenografisë. Ndalimit e tragjedit e Euripidit kanë të bëjnë me botën e brëndshme të personazheve. Ai u kushton vëmendje për shkrimin e ndjenjave përmes të cilave analizon rrjedhjen e ngjarjeve. Risia e tragjedisë euripidiane përfaqësohet ende nga realizmi me të cilin tragjediani portretizon dinamikën e psikologjisë së personazheve të tij. Heroi i përshkruar në tragjeditë e tij nuk ka më karakter të vendosur të personazheve të Eskilit dhe Sofokliut, por shpesh është një personazh i vështirë, i pasigurt me konflikte të brendshme. Në fund të orës, si gjithmonë, kemi detyrën e shtëpisë do të shkruani titullin tragjedish të autorëve të huaj ose shqiptar, pra kush ka shkruar tragjedi, titulli tragjedish shqiptar ose të huaja. Këtë keni. Në përgjithësi, tragjedia ka ardhur nga autor të huaj, kuptohet. Shkruani titullin tragjedish, detyrë shtëpie. Kalofshi mirë, punë të mbarë.